Momente galerisë, dashur miq, nga gatimet e shishme të Beniadës dhe Nevinës, jemi në një galeri me një mik që vjen nga bota e sportit, po është një familje madhe e lidhur me sportin, familja Kasmi. Sot kemi në galeri një pinjoll të kësaj familje, zotin Kujtim Kasmi. Kujtim, faleminderit që ke pranuar ftesën tonë. Faleminderit për ftesën. Që je sot me ne. Tani, në imagjinatën tonë, kur thu Kasmi, kemi parasysh një familje të lidhur shumë me sportin. Keni pasur futbolist, basketbolist, më vonë nga familja ju ka pas dhe administrator sporti, që kanë qënë federat. Tani më shpjegoj një gjë, jeni një trungë i madh apo jeni të gjithë pjesë e një familje Kasmi? Faleminderit për pyetjen. Unë rrjedh nga një familje me origjinë nga Kruja. A ardhur në Tiranë, eksakt nuk e di, por rreth viteve 20-25 të shekullit kalu. Të vendosur në Tiranë me shtëpi pranë shkollës kuqe. Tek jemi duke parë ndërkoh prindrit e tu. Po. Atje kanë ardhur dhe si quaj babai? Babai Selman. Nana Zyra. Dy prindë të shkëlqyshëm. Por që fati i tyre i dënoi mbas vitit 44, një familje e rritur si shifet dhe në fotografin. Familje me një vend, super familje duket. Përfundon në një familje e shkatruar nga ana ekonomike, me gjendje ekonomike të epër të vështirë. Për shkak të? Sepse persekutimi ishte, për mendimin tim, ka qenë individual, produkti sistemit. Sepse sistemi jep të mundësinë individëve të veçantë për të kundërvën familjeve apo dhe individëve për të ulur dhe për të mos pranuar në shoqërinë si gjithë tjerët. Dhe babai ka punuar punë të rëndomta gjerë në vitet 57-58. Kur ajo punësua pastaj në stabilimentin Mjalduri. Atëherë ti çfarë më? Kjo foto do tjetë e para të shirimit, sepse duket nga... Qa vitesh më të kjo foto? 21. A i në mes të është vlaj jo t'i madhë. Vlaj i madhë. Që si që të vlaj madhë? Që Medi. Medi. Nuk jeton të një. Qarë bënde babaj në kohën e luftës, para të shirimit, qarë kishte babaj që aktiviteti? Ishin në biznes bashkë me një ortak një dyqan. Kishin një dyqan? Traktonin madhëra që i blinë në Italia dhe ishtë këtu. Kjo ka qenë veprimtaria e babait tim. Ja, po shohim ndërkohë sërish babai me një shokun. Ktu është ke ura tabakëve. Ke ura tabakëve. Gjithmonë para shirimit. Po gjithmonë. Po pse mendon ti që ndaj babait tënd pati një persekutim individual e the pak më parë? Sepse ne kanë arsye të kategoruar diçka babai ose dini diçka? Nuk kam pas asnjë dieni arsyen sepse na e kanë realizuar këtë dënim. Po të thosha. Sepse babai ka qenë shumë i rënduar nga ana psikologjike. Po ashtu edhe nga ana fizike. Kuptoj. Duke bërë punë të rënda, punë të vështira. Pastaj, me kalimin e viteve, natyrisht, ne si fëmijë... Kjo është një tjetër foto, më na shkoi një kuriozitet. Po. Kjo është edhe kjo e parashirimit është? E kjo është parashirimit, këtu është babai me ortakun e tij, me shokun e tij, po, bashku me gratë. Me gratë. Nona dhe zonja e... Kush është nona, kush është nona jote? Nona është ajo në kratë, e para me karocë. E para me karocë. Po. Po ai vogli që po mban dorë karocë, e kupton kush mund të jetë? Ai është vllai i madh. Është vllai i madh. Vllai i madh. Po karocë kush është? Në karocë duhet të jetë Gzimi. Gzim Kasmi. Po. Vllai i madh quhet ndaj thoj edhe një herë Mediu. Mediu. Pra, ju jeni tani ti serojmë çik sa vëllezër jeni dhe më jepi foto atë fotën që të letjet e von po ti serojmë. Sa vëllezër jeni? Sa fëmijë pati? Ne kemi qenë 4 vëllezër. Që janë këta ja. Pakash. Kjo është... Mediu, Gzimi, unë jam Matia dhe Bujari. Ju jeni gjithë vezrit kasë. Nona është në mes. Po. Pra, në qofë se shikoni fotografin, ku ishte nona para 24-ës dhe ku ndodhet të shi në këta fotografi. Po, quna da ma patën karierë brillante dhe kam iden që... Keni qënë mirë, kam iden këshu nga jashtë. Si në profesione, se ju gjithu bot intelektual. Po, tashi, intelektual nuk bësh vetëm bot bësh shkollë.
intelektual njeriu merr një pjesë nga trashëgimia dhe në pjesën tjetër e ka jeta. E kuptoj. E vërtet. Natyrisht edhe shkolla nuk është jashtë kësaj sfere. Pas viteve 60 kthehemi filloi... kthehemi sërish ke familje. Desha vetëm ti shifsha që gjithë familjen Kasmi, gjithë vëllezrit, sepse është një super foto kjo. Kthehemi tani ke fëmijëria jote kujtin. Unë kam filluar shkollën fillore tek shkolla Kuqja. Mhm. Kam qenë me këtu jam me ata shokët e klasës që i kishim dhe komshi. Kujtojnë emrat atyre, kujtojnë një emër? Nesti quhet ai poshtë. Po. Mbi emrin nuk jam më mend, po ky është Maksim Qiriaqi. Maksim Qiriaqi. I vllai Gim Qiriaqit. A vllai Gim Qiriaqit? Po. A po mirë, çega. Se kemi pas komshi. Aha. Ku keni pas shtëpinë? Ke shkolla Kuqja. Ke shkolla Kuqja, ke lagjet aty. Në shtëpinë tonë që u shtetëzua, Maksim me familjen jetonte në katin e tretë familjes, ne rrishmi në bodrumet e shtëpisë me qira. Ah, ke shtëpi që ju e kishit para shirimit, po e privatizuan, po. Deri kur ndonjë natë shtëpinë? Ne kemi ndëtur aty deri në vitin 65. Familja ime tek shkolla Kuqe me këtë shoqëri, me këtë harmoni që kishim atë kohë, me ata fëmijë. Unë më imen shumë mirë. Aty kam pas Dadam Permetin. Kam pas Dorim Atibin. Kam pas edhe disa të tjerë, të cilët tash edhe s'm kujtohen emrat. Kemi pas mësues kujdestar në vitin e 7 të shkollës fillore, Namik Cani. Namik Cani. Namik Cani, ja ku është bashku me mua atje në Nartë, Sipër. Asaj, burë, kjo është një foto e shkollës Kuqe. A, shkollës Kuqe. Qa viti është kjo foto? Kjo është e vitit 59-60. Kjo është super, super, super foto. Në atë kohë Gzimi kishë filluar të aktivizohi me ekipin e partë Tiranës futbol. Po? Dhe Namiku, një personazh tepër, karizmatik tepër, i dashur, me sport dashës po e po, shu, më ka detyru mua që të shkoj në Pallatin e Pionerëve. Për futbol. Për futbolin, që në atë kohë? Për futbolin. Ka qenë në atë kohë Casli, Osman Casli. Ka qenë trener me trit e Pallatit Pionerëve. Osman Casli. Osman Casli. Edhe më rekomendoj që të shkoj atje për futbol. E unë shkova për futbol, mi po në 61 ishin në Pallatit Pionerëve të pregatitesh për Spartakiadën e Pionerëve. Ha. Shui gjatë si që ishe ti. Atëherë luaj futboll, basketboll, atletik. Po. Dhe unë kam qenë një nga këto që edhe futboll, edhe basketboll dhe atletik. Ja ku jemi këtu me shokët. Kjo është Spartakiada e Durrësit, mos gabon. Spartakiada e Durrësit. Po të filloj nga sipër. Ha. Nga e majta ku e shikoj unë. Andiuka. Portieri Mjallaq Konomi. Mjallaq Konomi, po. Agim Fagu. Unë, ai Filipin, ja di emri Filip, pas e mbaj mend. Poshtë në rrjeshtë i mesit është Dadan Përmeti, Dorim Atibi, atë të tretë se maj, mëndë kujtimi se naj, shpëtim ka lujtë me Dinamon, ta njësë kujtohet emri. Agim Janku, po? Edhe Ram Sheo, zbashku me Adem Agovin, poshtë. Po këtë që ekipi është, se këtu ka... Kjo është përzirë, ekipi... Kjo është ekipi që luishtim futbol. Po. Po. Po këta lunim dhe basketbol. A, dhe më thamë... Pra, nga këta, kishtë edhe ki lunim basketbol. Po, dhe më thamë, Gim Fagu basketbol, po kërësisht ishte bërtham futbol dhe kjo ekipi. Po. Dhe më thamë, edhe Gim Fagu ka luit futbol. Po. Në këtë ko. Po, në këtë ko ka luit futbol, sepse më shumë futbolin ishte në atë kohë. Po juve këtu ju bashkoi Pallati i Pionerëve. Pallati i Pionerëve. Edhe Gim Fagu ishte në Pallatin e Pionerit me bashkë me gjithë pionerët e Tiranës përfaqësoheshin me Pallatin e Pionerëve. E kuptoj shumë bukur. Nuk kishte ndara në klube. Edhe ju çuan në Spartakiadën Durrës. Po. Sa ditë ndonjë atje mban mend sa ditë keni ndonjë Durrës? Atje më duket se 20 ditë, atëherë ai zhvilloheshin kështu. Kurin ke punë mosrit ke pallat ke Pallati i Pionerëve? Ke shtëpia e pushimit Pionerëve në Durrës. Po, më këtë ke kampi Pionerëve aty. Kampi Pionerëve sa. Aty bash edhe aktivitetet. E ke pishat e di shumë bukur. E. Unë kam marrë pjesë aty edhe futbol, edhe basketbol, dhe kam bërë atletik, hedhje gjyle edhe kërcim slarti. Dhe kam pas konkurent në Shtretë Rekën. Po, kush ka qenë që ju ka, se nga shkolla Kuqe, në rezulton që kanë dalë disa figura në basketbol. Po. Kush ka qenë që i pikaste, që ju ka zbuluar në i farmyre pikrisht të shkolla e Kuqe?
Këto elementet si puna juaj e kujtimit. Në atë kohë, para se të vinte, se pastaj shkolla kuqe u bë pak kohë gjimnaz, pastaj u shkëput dhe u bë gjimnaz Çajupi. A po, e qartë. Beti, shkollë 8 vjeçare, pastaj shkolla kuqe. Po. Para viteve, 60, aty kanë qenë mësues fizikulture, ka qenë Dullë Sërmasi, që ka qenë një nga promotorët e gjithë atyre sportistëve të kati brezit për pare, se aty kanë qenë Vaso Shaka, Bojar Sheu, Filip Goraziu, e disa të tjerë dhe shisë po më kujtohën këtu, me disa edhe vla i Gzimi, kanë qenë atyre në atë shkollë, kanë pas mësus edukimit fizik tepër të apasionu. Po këtë ty kush e pa që ishe për basketbol fix? Unë shkova në basketbol, dhe në 61, kërë baroj së farakja dhe pionerëve, mua me një herë me inkuadrun të këtërit e Tiranës në basketbol. Atje. Kemi pas trener Vlash Koljakën. Person mjaft i mirë. Ja këtu jeni ke? Mjaft i dashur. Ky është viti 65. Titulli kampion. Me Tiranë? Po. Se shoftë pari Vaso Shaka. Ajtë përmëndim. Pak emrat e këti ekipit të Tiranës, që duke që janë ekip modest, po shumë simpatikë. Në dërri simpatik. E dipse dhe modese, shofë këpucët, edhe ty t'i kam pre. Po ca janë, dhe më dhe në ka disa modele këpucës, duket një loj, këtu e kështë për modestin. Po. Atere, Vaso Shaka. Vaso Shaka, Agim Laj, unë, Boris Bumqi, Niko Gjegoreci, Qemal Karaj, Stavri Balku, Rolan Topalli, Bojar Sheo dhe Faruk Borova. Po që është. Dhe më dhe, komplimenti për memorin, super. Kludëm. Si ka qenë kjo kohë basketbol? Ishin kohë të lavdishme, kohë të bukura. Sepse edhe me të vërtet ato këpucët, këshu ishin. Edhe, por ama, dëshira dhe pasioni ishin shumë të bëdhe. Kalemi qike, pikrish në këtë mosh, kalemi qike nga sporti, e vendosin një moment, ke rinia jote. Si ka qenë edhe pasta jeta, bas ditet në Tiran, kë frekuentoje, qa loj jetë e bësh në Tiran atë kohë? Ti themi qik breza. Në këto vitet, pra 60-65, për mua kanë qenë vitet lavdishme, pse? Pa anën sportive, flasë. Unë kalova nga të rritë, të rriturit shumë shpetë. Nga të rriturit në ekipin kombëtar në 64-ën, dhe nga 64-ën në 65-ën në 500 ekipit kombëtar në Ballkaniadën në 65-ës që është zhvillu në Tiranë. Që nga ana e karierës kanë qenë gjitha shumë shpetë edhe... Jashtëzakonisht shpetë. Të thash, ka qenë një nga promovusit e parë, ka qenë Feti Borova, si trener, që i kam pasur ekipin e Tiranës në atë kohë. A i ka bërshmonë që unë të mërësha pjesë në këto aktivitetet, sidomos të vite 63-64, që ishin, sidomos vite 63, një grumullimi i ekipit komtar për ndeshin me kubanezët. Atërë që unë isha fëmi i fare, 16 vjeqë, që të thëmë drejtë nuk më takote të grumullohesha me ekipin komtar. Por i 16-ti, se ishin 16. I 16 isha unë, që isha grumulluar vëtë për të bërë stërvitet dhe për të ushqyër. Se keni parasysh të ato vitet... E kuptaj që të përshë trajtimin shumë rëndësishëm. Trajtimin shumë morë ishte tepër rëndësishëm. Gjendje familjare ishte e dobet. Kë e bërë shkollë në mesme, profesor të kujtoj? Une nuk kam bërë shkollë në mesme. Unë kam hyrë me gjithë se mbarova shkollën, filloret, 7 vjeqare, në gjithë pesa, se në atë kohë pesa. Po, pesa ka qënë. Unë u futa në një shkollë 2 vjeqare pune për profesion. Shkolla rezerva e që quaj? Po. Në qarë për qatë mekanikë shua, po? Po, mekanikë. Mekanikë, po. Po, mirë shumirë është... Bukur. Nuk ishte keqë. Po, për arsye ekonomike. Sepse gjendja familjare është... Që kërkonin që dilje në punë sa më shpeqet si që një E kuptolla. Pra, isha una i treti që duhet të futisha në punë. Êshtë e qartë në gjithë, aqë për të bërë një familje të quna që ishi t'juve... Natyrisht. Në 63-shin pastaj, unë barova dhe kam fillu punë. Në moshën 16 vjeshtë. Dhe 3 gusht, 63-shin kam fillu punë. Ku? Të OAN-ja. Ka qenë një oficinë e mjësisë dërtimit. Ku ishtë në qëtë? Ku ka qenë në qëtë vëndit? Në basë shkollës bashkuar. Unë kam shkurë ështarë, në basë jam këthyrë nga Kina, përfundoj Balkaniada, në 65-ën, ku unë isha pjesë e 5-shë sfarë. Shkuam në Kina për të përfajsuar Dinamon, Ministrinë dhe Mbrëndshme. Sepse një aktivitet që bësh bidis ushtrive mike. Lëra emisore, ushtrive kinezeve.
Qa vitin, qa vitin? 66. 66, në mars të 66. Një nga ato neshit është kjo, po. Me Dinamon. Edhe shkum tim, ndajtëm 3 muaj, atje bëm në aktivitet misor, si shbëhesh dhe atëhere. Mardonit me kinën e dimë të. Po, atëhere ishë shumë entuziaste. Edhe u këthujem, jemi këthujem në majin, më zgaboja në diçka e tjilë, në gusht më marin ushtarë, sepse duhet krye ushtim. Sa vjeç ishe, sa vjeç ishe? Unë kam qenë 19 vjeç. Dhe më dhe direkt moshe ushtrisë. Moshe ushtrisë, dhe nuk ishte asë një dëshim për këte se... Po së përfitove pak nga sporti, gjë edhe ushtri dhe sport, apo bërë ushtri dhe ushpute nga sporti? Të gjithë luajtë në sport. Po? Ata që morë në ushtarë në atë kohë. Se unë kam shkuar në atë kohë bashkë me Eli Memën, që bëllë dhe zborin e ka bërë në Shkodër. Po? Kam shkuar zbashku me Gjikën, Mihal Gjikën e Elbasanit. Po? Ka qenë Dinela i Korçës me Dinamo. Korçë Dinela, po? Ka qenë dhe një opari, një hezë që kiqim duket korçar dhe aji. Po? Ata të gjithë mërë në sport. Po ti? Transferim në Puk. Po të them fshatin se ishte qërreti Pukës. Një gropë mi dismaleve që do të mblidhshim patatet. Nërmarja bujësore ushtarake. A, ti ke bërë ushtri në nërmarja bujësore ushtarake? Nërmarja bujësore ushtarake. Që kryesisht në këtë nërmarja shkonin për të bërë ushtri familje këshu të... Familjet e persekutuara, fëmijët e tyre i kishin ushtarë në ato vende. Personat që kishin kryer burg. E kuptoj. E bërin ushtrinë në ato reparte. Quhej në bundë, marrja bujësore ushtarake. Po. Që ju prodhonit, punonit në bujësi, bujësi për interesat të ushtrisë. Po. Ç'a mbidhi atje? Patate. Në Puk. Kryesisht patate. Do të mësove edhe bujësinë. Po. Ne kemi një foto nga ushtria që është shumë e bukur. Po kjo është në Vlorë. Ti këtu në Vlorë, pak gjithmonë vazhdon me këtë ndër. Kjo është në Vlorë, por fillimisht kam shkuar në Puk. Në Puk. Pastaj ke lëvizë në disa qytete. Kam lëvizë në fshatër kryesisht. Ka qenë një fshat Mnel, quhesh. Ju nuk e dini se emrin, si quhet Mnel? Mnel. Mnel nuk e di. Mnel është midis Lezhës dhe Shkodrës, midis Vaudejës dhe Lezhës. Jo, se kam dëgjuar. Mes maleve. Gjithmonë vazhdojmë ndërmarrje bujësore. Ndërmarrje bujësore. Po tjetër. Pastaj shkum në Malt Jushit. Atje hapeshin kanale kullus për kënetën e Jushit. Po. Ku ishte kjo? Çfarë vendish kjo, na? Sa del nga Bushati për të ardhur për Lezhë. Rruga e re, rruga e re që u bë, pastaj atje brapa. Gjithmonë në zonën Lezhë-Shkodër këtu. A, të lutem. Pastaj aty është bërë një test me mua, se unë nuk luaj sport, nuk luaj sport fare gjithë kësaj periudhe. Në astër vite se asgjë. Absolutisht. Aty kanë bërë test me mua. E them sot test. Në atë kohë se kisha kuptuar, nuk e mësollën në Tiranë. Transferim. Po. Edhe më aktivizuan në Partizanin në Kupën e Republikës, gjithë finalet në Korçë. Më thonë, një javë para se shkojshim... A, nga që ishte pjesë e ushtrisë? U, ishe ushtarë. A, ishe pronë e partizanit, logikëshëm. Më morën partizanit dhe më të në Korçë. Po. Më ruan gjithë finalit e Korçë. Se tua test? Se tua test? Test, e them sot tash. Se? Sepse metarët nga Korça, po? Një javë mbrapa, fillot e kampinati kombëtar faza 2, po? Transferim në Pishporët Vlorës. Që është dhe kjo foto që jemi në poshojmë tani? Jo, kjo është në Vlorë. Pishporët Vlorës. Është Basurës Mifolit. Po e di, Pishporën e di. E di Pishporën? Po, po, po. Kepishet, bëdo një 3 orë në kam, shkësh nga ura Mifoli dhe rinë Pishporën. Po, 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 po. Jo në fshat, se fshat i Pishporës ishte më përpara, po tek pishat në bregzet. Pse këtë transferim këshu pa i papritur nga Kupa Republikës direkt atje, pse së mbajti Partizani? Ta shumë do të temi një fragment, me që... Ne thue se jemi kurios. Unë kam pas një shok, që i kishe shok dhe në Spartakiad, bashkë, kemi qenë. Dhe në marrë një dite, nga Puka, paleje, në Tiranë. Kam arritë në shpijë rreth orës 7-8 e darkës. Po. Jam në shvesh, jam larë, jam vesh, dhe në orën 10 i kam ra shpijës, dherës shpijës të shokët tim, se baba i punon të në Ministrit Mbrojtës. Po. Dhe doli në orën 10, darkës, ishte orari vonë, natyrisht. Po, patjetër. Më doli kërë shoku, i thashë, po nuk kanë i vënd tash, me bë ushtrinë tash thuj babës tash në ndërhyqi i këtash të bëj ushtrinë me në qytet që ka sport tash. Të transferojnë dhe quaj, po. Atë, më ka thënë konkretisht, tha, ja ka prerë beqirë i tha babajta se ka bërë shumë dere. Falim dere ti thash, natën e mirë edhe kam ikë. Do të beqirë baluku, i ja ka prerë baluku. Nuk këtu. Aha. Jam njësër në orën 4 të mëngjesit, nga shpia dhe në orën 12 drekës ka qenë në Pukë. Në repartë? Në repartë.
Në orën 2 ka ardhur operativi nga Shkodra. Të bëhet apeli i repartit. Ne ishim një 50 vetë repart. Qa repart, repart punë e këshu. U bëhe apeli dhe kur ka darë emërimi ka thënë këtu. Ku ke qenë mërëm, thënë? Këtu i thash. Ti ke qenë Tiran të mërëm, thënë se të ka pa shefi shtabit për gjithshëm. Në orën 10 natës. Mu thësh? Jeni ka buthësh? Se mu kam dhe i vlatësh që më gjaj qik, mu thësh bëva kitësh, mund të këtë pane një thësh, vlajnë thësh, po, jëmë. Ju me ndoni se shefi shtabit për gjithë që më kështë dalë në 19 natës për të pasë e kush ka Luke Burevardi? Së pjone i shokë. Pastaj testit në Vlorë në Pishporë, që të kalim në vazhdim, atje kam ndedur një vitë, po të njëtën profesion, ngullë dhe shkullë patate. Kam ardhë me shëndet nga puka, shtova në pesh, dhe 90 kile shkova, e mbaj me në mirë këshu. Kërë kam ndedur një vitë në Pishporë, kam dalë nga Pishporë 78 kile. Se së dhe ujë nuk ishim pishim, pishim anës knetës. Apnim një grop aty, kolon të pakuj, të apinje shpejt se bas 5 minutesh, bas 1 minuti kishe bretkosat mrena. Po, po, po. Bretkosat vogle që i. E di, di, di. E kupto? Atje ka marrë 78 kile. Ashtë bërë pasaj episodi tjetër, ekipi Vlorës kishë hyrë në kategoritë parë. Po? Ishte faza e dytë. Ja, kjo është një nga ndeshit në Vlorë. Kishë fituar Gjirokastra direkt ndeshin me Vlorën në Gjirokastrë me 10 pikë. Po? Dhe vetëm një fitore kishte. Vlorës kishte asë një fitore. Traneri Ilo Taska në përbërjet ekipit Vlorës kishte dhe Besnik Shamblin. Besnik Shambli i biri Peti Shambli. Peti Shambli sekretari pari partis Vlorës. Sulo Kozeli, komandanti korpësit të Vlorës. Me përpjekje me luft, Besniku i thot Jatit, Jati i thot Sulo Kozelit, Sulo Kozeli i thot shefi shtabit, shefi të organizimit, shefi organizimit, i thot kam një urdhër verbal që nuk duhet luaj sport. E pa mirë thë lenat, edhe u lakja punë nuk më vërën. Mi po kjo i lo vazhdojnë të përpjekje të se kishin problem që duhet fitojshin me 11 pikë. Duhesh përforcuar ekipi dhe aty kishin kujtim Kasmim se mos ta përdorim. Ashtu edhe urdhri verbal për mos luajtur, kush e ka dhënë? Si mendon? Sot. Nuk e di. Sepse ma ka treguar vetë shefi i organizimit më vonë. Tashti, ai përpjekje shumë të më dhe, më në fund, ky shefi i organizimit më ka thirrë 3 herë në shpinën e tij. Me rakij dhe me mezën në tavolinë. Kush ishte? Kujtohet emri i këtij? Toma Josifi. Po njëri i buri mirë. Një bori shkëllqyër, jo i mirë, po një bori shkëllqyër. Edhe? Edhe. Tre jenë nga tjërë në shvi, në darkë, bashkë me trenerin Ilo Taska. Po? Edhe më ka bërë pyetjen, më thua i biografin. Dhe herë në tretë, kër i unë, i thash po të njëtë biografi, sepse njënë një biografi kisha. Po pra një. Nuk kisha më shumë. Më tha, Djalimir, tha, unë do shkojnë në Tiranë të zgjithë këtë problem, tha. Edhe ka arë në Tiranë, hanën, të martën kur ka ardhur në Vlorë, më ka thirë, e më ka thërë urdhë letrën, shkon federatë, edhe jepi lejen që lejo është lush për Vlorën. Ja, edhe filloj karjera e sportit dhe ti me qëtë. Atere unë kalohë me Vlorën. Në këtë moment, a im ka thëmë personin i cili me kështë bërë të punë. Këj urdhë verbal. Sepse thamë, unë thërë nuk kam asgjën dosjen të atë, dhe kam dosjen e bardë. Vëtëm këj urdhë verbal, thërë nuk e di, thërë. Edhe fillova me Vlorën. Ndeshja e parë me Gjirokastrën. Unë kisha gati 2 vjetë. Pa u stërvitur e pa që si shasë gjëndje. Mund kisha bërë një javë para se të fillot e kampionati. 38 pikë atë ditë. Ti? Me Gjirokastrën. Fituam me një 20 sa pikë. Edhe? Natyrisht, aji parku atje që shef ploti, bushi qdo javë kur kishte ndeshje Vlorën. Edhe fituam një 4 ndeshje tjera, përveç Gjirokastrës dhe ke fituar me Korçën, bilesë kam, kjo fotografi është me Korçën. Qa viti është kjo kujtim, qa viti? Kjo është viti 68. 68. Se pasaj ti kalove ke Tirana pasaj direkt. Jo, po se unë do të bëjshë 3 vjetë ushtrimën.
A, do më thënë, kishe kohë, koma të luaj me këto? U thashë Runeta gati 2 vjetë pa luajtur, vitë e fundit kam luajtur me Vlorën. Po, një kontradikt tjetër, në shtator, po të vitë 68, unë grumullohë me Partizanin në kupën e kampioneve. A, të merë Partizani të thret? Me Oranë Sodën. E kuptova. Pra unë grumullohëm me Partizanin, ndeshjet i bëja me Vlorën, stërvitëm me Partizanin, që u profesuam në evatëherën me kupën e kampionë. Këtu njësë periuda e karierës tënde sportive tamam. Pastaj vjen Oranë Soda, Jugoplastika dhe gjithë të... Pastaj me Tiranë në 69. Po, po, e qartë, e qartë, e qartë. Edhe vazhdova dhe në vitet 80. Këthemi vetëm një moment shumë shkur të kita private. Po. Kur i e martuar, ti qa viti? Unë jam martuar në 72. Kemi, kjo është një foto me bashkëshorte. Po. Kush është bashkëshortja? Sadede Bushati. Bushati? Bushati. Nga Shkodra, familje... E bia Enver Bushatit. Qa ka qenë Enver Bushati? Pedagog në universitetin, fillimisht. A i, kur është hapur në universitetin 57, ka qenë nga pedagog të partis, jepë të fiskulturën. A, profesor e fiskulturës? Kishë mbaruar Bulgari. Ku e njoftur me zonjën Bushati? Me zonjën Bushati kisha komshia. Tu ke Lagja? Ke Tirana Re. Ke Tirana Re, apse pasaj... Apse 65 në larguam nga Lagja ja unëve dhe shkuam të Tirana Re. Tirana Re në palat, në mortë apartament. Palat, apartament. Adje. E kishe komshi? E kisha komshi. Po si u njoftë të si në tërgoqi? Natyrisht, ishte dhe pak sportdashse. Ajo? Po. Edhe sportiste ishte jo? Jo. Vetëm sportdashse? Nuk, sportdashse. Her pas her vide, shikote në dishtë të ndeshjet. Këtoj një qikë kontaktet e para, si pas taj takove pjatin e asaj, ne të rëgone gjë nga kërë, ka një episod. Kontaktet e para ishë këtë vështira, sepse ka qenë shumë familjare në mosh, edhe të shti, por në mosh të re, ashtë më tepër që kishtë nënën smurë. Edhe duhet i shërbet dhe familjes. E kuptoj. Se ishte vajzë, ishte pak e veçuar, nuk ashtu. Po, arritëm. E qarë. Arritëm. Arritëm përfundim. Si të priti familje e sajnë fillim? Si... Natyrisht. Si shtë familje, nuk... E kuptaj. Si shtë familje, nuk... Gjithë këtë qënë pastaj për parë. Nuk patëm në kontradikt që... Kjo është një foto pastaj me... Me djalin. Djalin mes. Djalis... Që sa vitë... Djalin duhet jetë rreth 7 vjeqë. Kjo është kjo foto, kjo Skënderbeu duhet jetë? Po, aty po, shke kura që në lullisht e mes. Qa vitesh është kjo foto? Kjo duhet jetë e viteve... 75-76? Jo, përse djali ka lindur 74. A, atëre duhet jetë e 80 cashit? 80-80 ashtë ka? No, është të viteve 80. U nga trova nga Bardezia, po shumë e bukë. Se e shofë dhe bicigare në dorë. Se ke bicigare në të kjo? A, e kam pirë. Edhe fartesio dhe gjërë. Po... Duke u këthuj qikë mbrapa, në qofë se dëmë lejosh. Lutën, lutën. Nëna janë ka qenë një nën eroinë. Pse të thejmë këte? Se gjithë nënët për fëmijët e tyre eroina janë. Po të kishët 3 sportista në shpi. Fuh! Që të vishin me kajçantë. Me robë. Me baltë. Pa lavatrice, një fartë. Pa lavatrice. A këtu po, ke 100% të drejtë. Këte e mirë kuptoj unë dhe... Shdo të thotë. Ti lasht ato se duesh në nesër. Po, ti lasht i thasht i... Thasht i e kurosësh se duesh në nesër, me dorë. Kjo është faktës nona e viteve 90 tu. Po. Nona nuk jeton, besoj tani. Nuk jeton. Njësa, e shkrenare pastaj për karierën tu edhe që ndodhi me ju njët. Natyrisht, natyrisht, po. Ajo arritit kupton të dhe baltën që sildin futboli, Simi ose Bujari, ishte i baltë e Kavajës, ishte baltë e Durësit, e Elbasanit, apo e Korçës, apo e Gjirokastrës. Seriosisht e ke? Po. Vetëm baltën që ishte, e kupton dhe se nga vinte. Se ku lunin djemë? Se ku kishin lujtë. Shumë në burë, shumë istri e burë, ja. Edhe neve që i banim parku, ke parku gjatoni së tërvitjet, atë dheu në zi, atje të zej sa bëshë dhe ato. Këtemi qikë Jugoplastika, Lora Soda, këto ndeshjet, se këto ishit ndeshjet e mëllat, të parat të mëllan ndërkontare, kur ne kuptuem që kishim basketbol të mirë në Shqipëri. Parëse të kaloj këtu, jo, unë parëse të dalë këtu, mund do të them një episod të Balkaniadës. Në ndeshën Shqipëri-Jugoslavi, po, qa viti? 65, a flasë. 1965, po. Ka qenë 15 djetor, 19 djetor, data zhvillimit kampionatit. Në Shqipëri? Shqipëri, në Tiran. Zhurma që është bërë, Tifosliku që është bërë ndeshjen, Shqipëri-Jugoslavi, është digjuar dhe teksa ati.
Jo. Po. Dhe njerëzit janë nisur nga Sahati, ata që s'ka pas mundësi për bileta, për të ardhur në kamp ç'po bën vaki kjo zhurmë atje. Po, po, se burr që ka këtë palat e sportit. Palat e sportit. Por të rikthyer pastaj, unë kam sa fotografi të ndeshjeve të Ballkaniadës. Po. Në atë kohë, ekipi Jugoslavi ishte pretendent për kampionat botënor. Ja, këtu është. E i me numër 15 është Skanski. Petr Skanski. Ky që është me mua atje, që unë jam numri 10 aty. Po, ti je 10 në kërcim? Po. Ky është ekipi... Zvetkovic. Ky ka qenë Zvetkovic. Ky është Jugoplastika. Ky është ekipi Jugoslavisë në Ballkaniad në 65. Aktuimi në Ballkaniad, Jugoslavisë. Kuptova. Në 65. Aty mbrapa është Vasoshaka, mbrapa numri 9. Rëznatovic e ka pas emrin e numrit 9. Sa foto është këtë çandeshe në mbrapa. Edhe. Kto kanë qenë lojtarë që më vonë pastaj ishin titullarët. Si dole me Jugoslavinë, në Rafi Jugoslavia besoj këtu? Me 4 pikë. Në Rafi me 4 pikë. 64-60. Prandaj u bë zhurmë në Ballasportit. Tifoz Ligu. Trafik gjithë deshës, gjatë gjithë deshës. Ekip botëror në gjithë kohën e vetë në basketbol. Kurse këtu jemi me Cervena Zvezdën. Në kupët. Si që e mi kujtoj që kështë ti i njefë të sportistët e vërë? Aja është Kapicic. Kapicic? Kapicic. Ky është Serjanovic. Serjanovic? Po. A ty në mesi ti, e? Kapicic ka qenë një ka lojtar, në mesi jam unë. U sa ke ndryshu presor, bo. Si ka qenë e Kapicic, qa dojë lojtari ka qenë? Aji ka qenë një ka lojtarët, bëtë mirë të asaj koha. Jugoslavis? Jugoslavia dhe në Evropë. Po? Kësë bashku, se kanë qenë një grupë këta, ka qenë Kicjanovic, Dali Pagic, kanë qenë shumë. Po. Ky grupë i këtyre basketbolistëve... Ne njofim fakt atë në bazë videve të 10 se e diskutuam. Koa e Drazhan Petrovicët e... Po. Që janë një mbrez më mbrapa. Po kjo ka qenë plejade malë e basketbolistëve Jugoslavis. Ne këmi pas, ja, këtu është me Jugoplastikën. Aje është Zdenko Prug. Kjo është Marjanovic. Kjo është numri 6. Edhe këta. Këta ndeshë historike këta, së përsëritën. Këta kam pas një lojtarë shumë të mirë, Sholman. Ka qenë Sholman, ka qenë dhe Petr Skanski. I takoni të lojtarët Jugoslavë, listit para ambasajë, apo ka qenë i të shikë shumë? Jo, neve ishim, të thejnë dhe drejtë, neve ishim më të rezervuar në lidhe me kontaktet. Sepse në të rishtë dijeshin ato direktivat që jepeshin. Kuptaj. Por njërës të e për pozitiv. Po basketbol, Tirana, Partizani, pati një moment që pati një dojë rivaliteti, apo gjithmonë... Ne kemi pas gjithmonë rivalitet. Në kohën të uaj gjithmonë? Gjithmonë kemi pas rivalitet. Kjo është ndeshme Partizanin. Mbrapa me e është kushtri Zache. Ama pati sportet gjithmonë plot. Mbushësh. Kush është kuj Partizanit, kush është Zache? Kushtrim Zache. Kushtrimi, po. Ndjes pas. Po, është ne kemi... Një basketbolist që ashtë Marietës, ne kemi dashur të aftojmë do njerë Marietën, po akoma nuk se kemi bindur, dhe do një të këshim njerë nga lirë. Një basketbolist shumë i mirë. Edhe qartë. Edhe basketbolist shumë i mirë. Ke qefta shohë balatën sportin këto ko? Unë kam luajtur me ekipet Jugoslave, po t'i mbledhë total 12 ndeshje. 12 ndeshje? 12 ndeshje. Një e kam bërë në Ballkaniadën e 65-ës e para. E dyta ka qenë në vitin 70 në Universiadën e Torinos. Edhe ajo mbaroj me 2 pikë, 74-72. Po me Jugoslavët. Pra ke historit veçan me... Pastaj në 70-ën përsëri lujtën me Zadarin në Kupat e Evropës. Në 71-ën me Jugoplastikën. Në 73-ën me Cervena Zvezdën. Këtu ndërpritet Tirana dhe fillojmë ke Partizani pastaj. Në vitet 77, 78, 79, unë kam qenë përfërsim ke Partizani. Ke lu gjithmonë me Partizani pas? Po. Kur e le sportin, qa viti e le? 80. 80 e ke le? Po. Sot jeton Amerikë? Nuk isha shumë i vjetër. Jo pra, e ke le, do më dhe në mund vazhdo dhe qa vitet? Nështë, me pak këm gulljen time dhe mund kisha vazhdu. Ju presor jetoni në Amerikë, në Boston, prej 25 vjetës. 25 vjetës. Dhe më bëri përshtypje, kur për më tregoj që parë që në momentit kur aplikoje për të bërë, për të marë vizën amerikane, i ra në sy atyre të ambasadës, karjera jo të sportive dhe kjo të favorizoj për të marë ndoshta më shpejt dokumentacion amerikan? Ja, këtu jemi me familjen. Kjo është një foto e familjes. Djalje me të shoqen. E tanishme paka shumë. Po, para 8-9 vjetësh. Para 8-9 vjetësh. Jeni në Boston, jetoni atje? Po. Si që e djali? Enjo.
Enio. Enio. I cili ka karrierën në Amerikë. Ai mbaroi shkollën. Atje? Atje, dhe masterin, dhe mbas dy javë mbas përfundimit të shkollës ka fillu punë. Çfarë profesioni, çfarë punë? Mjek fizikoterapist. Fizikoterapist. Mjek fizikoterapist. Bashkëshortën shqiptare ka apo shehuaj? Shqiptare. Si quhet? Bora. Bora. I përshëndes. I përshëndesim dhe ne nga Shqipëria. Nipçja si quhet? Elden. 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 Bën çik basketbolli? Ky jo shumë, pa i voglit, kam një tjetër... Që se ke këtu në foto? Që nuk është në foto këtu, mund tjetë në i foto tjetër më mëra, pa? Aji, ja, ky është Eldeni të shi. Ky si është ky Eldeni? Në praktë shkollës mesme. Aji voglit është më i predispozu. Ky ka më shumë qefë futbolin. Ja ndarë si pas. Ati ka kërgurën futbol. Kurse aji voglit dhe basketbol dhe not. Je i knaqër nga jetë ajo të në Amerikë profesor? Jem shumë i knaqë se kam realizu atë që fëmija im kishte ëndër. Por mu, ku kam fëmijën mirë, jam dhe unë mirë. Ku ka të ardhme fëmija, edhe unë jam mirë. Profesor, të falenderojmë për këtë galeri, ka që emocionuese. Ju falenderoj juve për ftesën. Derën në Top Channel, ju dhe gjithë personalitetit si ju e kanë tapur. Kjo është familia jonë, ju e gjithë shqiptarve. Galeri me kujtim Kasmit, dashurmiq, emocione sportive dhe jetësore. Para se të mbyllim, një njoftim që na vjen nga Noval Diagnostic, ju e dini shumë mirë se mbas pushimeve është mirë që të bësh një check-up të përgjithshëm, dhe e keni shumë interesante se vetëm me 25.000 lek bëni një kontroll për të parë gjithë parametrat e shëndetit tuaj dhe për të ndërhyrë në kohë se çfarë gjërash duhet kemi parasysh. Kujdesuni për veten dhe familjen, drejtoni tek Noval Diagnostic. Tani, një që është e sigurt e keni mund gjithë me RTS-n. Pastaj, ke pallatin e agimit keni tjetër, tek ekspozita Shqipëria Sot. Ishë ekspozita, në Kamës ke bulevardin Nën Tereza, e keni në Vlorë ngjitur me Kostorën Italiane, e keni në qytetin e Fierit përballë me poliklinikën, dhe në Lezhë e keni ngjitur me rajon e policisë në rrugën Beslidhja. Ju e dini shumë mirë, për çdo gjë, Noval Diagnostik dhe merrni vesh gjithçka për shëndetin tuaj. Kthehemi edhe një herë me zotin Kasmi, zoti Kasmi nuk më mbetet, ju falenderoj. Faleminderit dhe ju. Ju njohë familjes Kasmi, sport, emocione, gjëra si këto, kështu që të uroj një ditë të mbarë. Faleminderit të ftesë. Publicitet dashurmiq, qëndroni gjithmonë me të diellën.